Shumë prinder në ditët e sotme ankohen për dembelizmin e fëmijëve të tyre për të punuar, por ndonjëherë është tërësisht e kundërta. Ka raste ku dëshira për të punuar është vërtet e madhe, por mundësitë e punësimit nuk ekzistojnë. Në këtë video kemi për qëllim t'ju bëjmë të kuptoni se nuk ka arsye se përse të dorëzoheni, pasi çdo dështim mund të bëhet fillimi i diçka e vërtet të madhe. Clay Lewis nga Australia ndëronte të kishte një punë. Në moshën 16 vjeçare, ai zdonte të argjonte kohën pas kompjuterit, prandaj ai vendosi ta dedikonte kohën e tij të lirë për të bërë diçka të dobishme. Ndoshta do të ishte shumë e thjeshtë që ky adoleshent mundej të gjente fare thjesht një punë, por fatkeqësisht ky adoleshent ka autizëm, çka është arsyeja kryesore që e bën planin e tij shumë të vështirë për të realizuar. Clay është një person i kujdesshëm, besnik dhe shumë i përgjegjshëm, por prej faktit se ai flet pak më ndryshe se të tjerët dhe ndonjëherë reagimet e tij janë ndryshe, ai nuk pranohet në asnjë zyrë pune. Kur ai aplikon për punë, punëdhënësit mendojnë se ai nuk di asgjë dhe s'do të ishte i mundur të kryente punën. Çdo herë që ai shkonte në një intervistë pune, prindrit e tij ishin të sigurt se ai do të kthehej me një tjetër refuzim, dhe kështu ndodhi për plot 2 vjet. Askush s'donte ta punësonte Clay, duke dhënë arsye të kota për refuzimet që i bënin. Ndoshta një person tjetër do t'ishte dorëzuar në këtë situatë, por Clay s'ishte i tillë. Era e fundit që bëri një intervistë pune ishte në vitin 2018, ku përsëri u refuzua në një restorant fast food. Në këtë pikë të jetës, ai po përballej me një pyetje vërtet e rëndësishme. Ai pyeste veten se çfarë do të ishte hapi i tij i radhës. Qëllimi nuk ishte më për të gjetur një punë normale, por për të gjetur vendin që i takonte në këtë botë gjigante. Kështu prindrit e tij vendosen të ulen me djalin e tyre dhe të diskutojnë për mundësitë e punësimit që ai ka. Një ditë, Clay surprizoi familjen e tij duke propozuar një ide biznesi. Dhe pse ideja u duk pak absurde fillimisht, përsëri prindrit e tij e suportuan. Kështu i pati fillimet kompania e tij e pastrimit të koshave, e cila ofronte pastrimin e koshave të mbeturinave. Dikush mund të mendojë se është një ide e keqe, por është përsëri një punë dhe dikush duhet ta bëjë. Clay tha se mendoi gjatë se çfarë punës do të kishte shumë konkurrencë dhe s'do të kërkonte shumë investim financiar. Që për asaj kohe, Clay ka shkuar çdo ditë pas shkolle në lagjin e tij duke ofruar shërbimet e tij për pastrimin e koshave. Ai u surprizua pasi në fakt njerëzit ishin shumë të gatshëm të pranonin ofertën e tij. Gjithçka që ai fitonte ishte $10 për çdo pastrim koshi. Njerëzit e shikonin më të thjeshtë të paguanin djalin sesa të pastronin koshat vetë. Puna ishte fare e thjeshtë. Në fakt, u vështirësua akoma më shumë në verë, pasi siç e dini, koshat e mbeturinave kanë aromë të keqe dhe insekte të ndryshme brenda, gjë që e pengonte shumë Clay. Më vonë ai nisi të vinte me një kuti pastrimi ku mbante gjërat që i duheshin, siç ishin maska, dorashka dhe mjetet. Kështu ai e kishte më të thjeshtë për të punuar. Prindrit ishin të surprizuar që kjo ide po funksiononte dhe se djali i tyre ishte në gjendje të fitonte para. Kjo puni dha Clay më shumë vetbesim dhe më shumë suport në lagjin e tij. Me kalimin e kohës, biznesi i vogël i djalit nisi të rritej. Fjalët për shërbimin e tij u përhapën me shpejtësi në gjithë lagjen, madje në gjithë qytetin. Kur puna e tij arriti në një pikë ku s'mund t'ia dilte dot më i vetëm pasi klientët ishin shtuar shumë, ai filloi të punësonte shokët e tij të klasës, duke i paguar ata. Ai vazhdoi të kishte 3 punëtorë, më pas 10, dhe sa vinte më shumë me kalimin e kohës. Në janar të 2019-s, pra një vit pas fillimit të biznesit, Clay kishte rreth 70 klientë të rregullt dhe shkonte gjithashtu për të ofruar shërbimet e tij në restorante, në dyqane e në vende të tjera. Duke bërë gjithë këtë, djali kishte një fitim prej $7000 në muaj. Dhe pse tashmë ai fitonte më shumë se shumë njerëz të cilët punojnë profesionet që kanë marrë në shkollë, ai s'kishte ndërmend ta linte me kaq. Dhe pse ai fitonte më shumë se prindrit e tij, ai e zgjeroi biznesin e tij edhe në qytete të tjera, duke ofruar dhe shërbime të tjera si pastrimi i territoreve të ndryshme, pastrimi i zonave të ndërtimit, pastrimi i rrugëve si dhe larje makinash. Mund të duket e vështirë për t'u besuar, por Clay ishte në gjendje ta drejtonte gjithë këtë biznes tërësisht i vetëm. Mamaja e tij ndihmonte gjithashtu duke u përgjigjur telefonatave të klientëve dhe duke bërë punë të tjera. Prej rezultateve të shkëlqyera të punës së tij, Clay fitoi gjithashtu një çmim nga kryebashkiaku, i cili i dedikoi fuqisë që njerëzit me autizëm kanë. Clay nuk harron të bëj pushim, pasi kur mundet, ai viziton shumë vende të ndryshme në botë. Atij gjithashtu i pëlqejnë makinat, prandaj ai ka arritur të blejë disa makina vërtet luksoze. Ai gjithashtu ka marrë makina të cilat punonjësit e tij mund t'i përdorin gjatë orarit të punës.
Klein e ftuan në shumë emisione të ndryshme për intervista pas historia e tij duke e veçan shumë njerëzve. Në ditët e sotme, Klein është shumë I zënë me punë. Ai ka shumë plane për të ardhmen duke filluar me zgjerimin e kompanisë së tij dhe ofrimin e shërbimeve në sa më shumë vende. Historia e këtij djaloshi është historia më e mirë për të na treguar se nëse duam vërtet, çdo kush nga ne mund ta gjejë vendin që kërkon në këtë botë. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem mos harroni të bëni subscribe dhe të ndizni ikonën e ziles, pasi do të na ndihmoni të jashtëzakonisht shumë për të sjellë sa më shumë video të bukura tek ju. Gjithçka që duhet të bëni është të shtypni butonin subscribe që gjendet poshtë videos dhe më pas të ndizni ikonën e ziles. Faleminderit për shikimin.